biznesmeni kontrovers greko-shqiptar Janis Karathano. Kompanite të cilit si pas Bankës Botrore kanë dosje për aktivitet kriminal në Spanjë, ka marrë me një dorë 110.000 euro para publike nga Ministria e Shëndetësisë, Ogerta Manastirliu. Bëhet fjalë për koncesionin korruptiv të laboratorëve në 18 spitale të Shqipërisë, nisur që në 2015-ën dhe finalizuar në 2019-ën. Dosja e kësaj afere është dorëzuar nga Kontrolli i Lartë i Shtetit në SPAK në fillim të vitit 2022. KLSH-ja ka kallëzuar grupin e Manastirliut, i cili ka bërë letrat e koncesionit, duke shpallur në mënyrë të palishme fituese kompanitë e Janis Karathanos. Në SPAK janë kallëzuar Raimond Cimbi, Silva Novi, Leonora Horandhiu, Ariola Krymi, Anjeza Alliu dhe Armila Ali, që të gjithë në komandën e kloçkës së korrupsionit Ogerta Manastirliu, klientëve të saj, sekserve dhe disa deputetëve të korruptuar, për cilët do të flasim në vijim. Nuk dihet se sa para ka marrë ky grup për të firmosur letrat, por nuk ka dyshim se lokma e madhe është ndarë nga kokat e korrupsionit në shëndetësi. SPAK ka një tjetër dosje të madhe korrupsioni në dorë. Kjo afer duket se ndryshon nga të tjera, jo vetëm për shkak të vlerës së madhe prej 110 milion euro, por për shkak se institucionet ndërkombëtare kanë qenë kundër që Janis Karathanos të fitonte këtë koncesion. Dhe kjo është arsyeja e fortë se pse SPAK mund dhe duhet të arrestojë fillimisht Ogerta Manastirliun dhe Janis Karathanos për vjedhjen e parave publike. Sipas dosjes, Banka Botrore në këtë rast, në rolin e konsulentit të Ministrisë së Shëndetësisë, u ka kërkuar zyrtarëve të ministrisë dhe Manastirliut që të përjashtoheshin nga gara kompanitë Janis Karathanos, Labo Pharma në Tiranë dhe AB Laboratory Solution BV në Holandë, të cilën e kontrollon përmes kompanisë Pegasus në Tiranë. Sipas Bankës Botrore, kompanitë Janis Karathanos po hetoheshin për aktivitet kriminal në Spanjë. Përfaqësuesit e kompanisë, rrethi i Karathanos dhe mbase vet greko-shqiptari Karathanos, kanë dosje të hapur për përfshirje në krime të rënda. Sipas Bankës Botrore, kompanitë Janis Karathanos po hetoheshin për aktivitet kriminal në Spanjë. Përfaqësuesit e kompanisë, rrethi i Karathanos dhe mbase vet greko-shqiptari Karathanos, kanë dosje të hapur për përfshirje në krime të rënda. Sipas Bankës Botrore, kompanitë e Karathanos nuk plotësonin edhe kriteret të tjera për të fituar koncesionin. Ogerta Manastirliu dhe grupi i saj kanë hedhur në kosht të plerave kërkesën e Bankës Botrore, ndërsa i kanë dhënë koncesionin Janis Karathanos, siç edhe ishte planifikuar më parë, në bazë të pazarit për të ndarë paratë publike, edhe pse ka 20 muaj nga kallëzimi penal, askush nuk është ndaluar edhe për këtë skandal korruptiv, marrë nga Prapaskena. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.